Në ndjesit veçantë, me thënë drejtën, kjo është një proces i nisur shumë kohën parë, jo vetëm për teatrin, po në përgjithësi duke e goditur në kompleksin e vetëm të kryqëtetit, kompleksin italian, që ju e dini që fillon të stacionin 3 dhe mbaron të universiteti, është sigurisht një agresion, një math për teatrin, po në përgjithësi ky është një lloj agresioni mbi kryeqytetin e vendit, mbi të veprat, pakta të vepra të cilat ne kemi. Ju e dini që në Italinë e kohës Mussolinit ideja për ta kthyer Shqipërinë në një kryeqytet të Ballkanit e qoj qeverin fashiste të ideja për të sjellë këtu arkitektet më të mirë që kishte ajo kohë, dhe duke bërë një nga veprat më monumentale që është ajo që çka tham kompleksi monumental i Tiranës, cili prapë pastaj kjo është e qendra dhe prapë pastaj në trajt më i madhe për të gjithë. Aty bllokimi i saj pastaj fillon me shëmbja e stadiumit që Mustafa, një lloj si tani në kohë Zhegu kur filloi kampionati evropian në vitin 25-shor dhe vitin 2016, u bë shembje, bllokimi i sheshit Skënderbej, me disa plaka që e parte dhe disa gura aty, si piramide e vogël. Po kështu, teatri ka radhën tani, dhe në këtë pikë pamje, unë nuk kam asnjë çudi dhe nuk kam në një ndjesi. Ka një... Dukeni, teksa analizoni situatën, dukeni gati-gati si i dorzuar. Jo, s'është të dorëzim. Nga gazetareske flasë. Dhe ja. Nisur nga sa thash, apo mbrohet si që duhet, godina e teatrit kombëtar, kryeministri Rama thot që ata janë një minorancë, që s'mund të pengojnë një zhvillim kaq të madh që do t'i bëhet asaj zone me një projekt. Është totalisht papërgjeshme të thuash që ata janë një minorancë, ata mund të jenë më pak se minorancë, nuk e di ta ka fjalë tjetër më të vogël se minorancë, por kjo bëhet me nëpërmjet një referendumi. Kryeqyteti është zemra e një vendi. Referendum dhe në këtë pikë pamje me grupet e interesit apo referendum me popullin e kryeqytetit? Me popullin e kryeqytetit, sepse bëhet fjalë për grupet e interesit teatrit vetëm. Bëhet për stadiumin, që më sot. E kuptoj, po ata po e mbrojnë. Bëhet shëzi Skënderbej dhe gjithë. Janë ky target. Dhe kur ti ndryn në të paktat vepra që ke monumentale, diçka të vjetra në kohë, se aq sa e kemi nesër, ne nuk kemi Roma. Por, që të adisht, i ola, për shumë, së ditë të sot me dhe një gurë në det, shpalet vepër, me mbrojtur, një shkemp, dhe është nuk e prish do të dhe. Kur e bat? Në Greqi. Në Korfus, për shumë. Po të shkosh, do të gjesh një hapsirë, një vend, një shkemp, ku nuk lejohet të ndryhet. Po, dhe te ai. Ka statusin pra, e një monumenti kulturë. Siç e kishte kjo, siç e kishin këto vepra. Status monumenti kulturë kishin, pastaj e prishi kë. Por problemi nuk është këtu tani, nuk është çështja te aferat vetëm. Se duket këtu sikur po përfillim të mbrojmë Edi Ramën, themi që nuk është vetëm afera, këto afera janë të pasura. Afera tu ka 30 vjet me këtë punë merren shqiptarët dhe politika. Por këtu ka një problem tjetër më të madh se afera. Është mënyra se si e sheh dhe e kompozon ky njeri që ne kemi në pushtet tani vendin. Dikur, e kam thënë dikur në një, në letrat e veta, një filozof i shuar gjerman, Emanuel Kanti, i shkruan dhe miku të vetë poetit babajt i Gjermanis, Heinrich Heines, dhe i thosh, dashur mik, bota ajo që në re thonë, nuk është ajo që shojmë ne. Ne shojmë atë që percepton truri ynë. Dhe truri këti njeri ju percepton në një mënyrë shumë të çuditshme. Ndo shë atë një artisti, unë e paragjykoj dhe them që a ishë një artisti gjymtuar, kam të më vazhdimisht, më thëmë pavlera, si piktor, por ta zëmë se a i ka. Por a i pa pyetur kërkend, as institucion, as kënd, ose qëfte dhe referendumin që është një institucion, kur përdore, ti e shumic, mere fitohet. 100%, 50-80%, 90%, për jo këshu, pa referendum, pa vot për të ndryshuar. Dhe në këtë pikë pamje, unë duhet të them që
Rreziku te ne tani është se ky njeri edhe kështu e shikon këtë vend. Sipas kres vetë, domethënë, dhe e shikon në një mënyrë shumë çuditshme. Në një mënyrë të rrezikshme për vendin. Në këtë pikpamje do të thosha, kjo është disa herë më rrezikshme, disa herë më keqe se sa të qenit afer të gjitha këtyre veprave të cilat ne kemi përmendur. Dhe në këtë pikpamje ai duhet stopuar sa më parë. Se si stopohet, pastaj unë jam gazetar, nuk e di këtë punë. Duhet stopuar jo vetëm me këta njerëz që dalin aty, kupton? Me njerëzit e teatrit të gjithë dhe opozita që shpesh bën një lojë teatrale. Ose nuk i ka gjetur si thua sipas me elementet e dur për të ndryrë në këtë pikë. Njerëz, shikoni, un personalisht e ndjek shumë jetën për ta mbaruar këtë. Okay. Se artistët, siç më pretendon Edi Rama, kanë edhe cene të mëdha. Cene shumë të mëdha. Kanë botën e tyre dhe se po po e qartë. Caravaggio për shembull, një nga piktorët më të mëdhenj të rilindjes italiane, vriste njerëz para se të bënte pikturat më gjeniale të vetat. Po flasim për Caravaggio, po në fakt çmendurinë nga gjenia, një fije ndan, siç ndan grenzën nga bleta. Bleta bën mjaltin, po grenza është lëviz në të njëjtën mënyrë. Nuk ka rëndësi. Çmenduria me këtë bashkë janë, çmenduria me gjeniun. Dhe gjeni nuk i themi dot, ja, ja, se ti. Ti si e ke mendimin, është gjeni ky? Ja, unë nuk më lejohet të përgjigjem në fakt. Nuk të lejohet. Sepse unë jam këtu për të bërë pyetje. Tani ky unë besoj që nuk është gjeni. Atëherë ky ka problematika të tjera të rëndësishme, të cilat mua mendja më thotë që ky është duke bërë veprime shumë të çuditshme, të cilat perceptohen vetëm nga mendja e tij. Dakor, si mund të ndalohet, siç edhe ju e përmendët, kjo çmenduria e një artisti kryeministër. Po ju thea pak më parë se personalisht e ndjek jetën artistike atë të teatrove dhe gjatë çdo shfaqjeje kam parë të jenë të imbushur, të jetë të imbushur salla e teatrit kombëtar. Ku janë njerëzit që ndjekin artin? Shohë që vetëm target grupi i atyre që preken direkt nga prisha e godinës po e mbrojnë atë godinë. Me këtë pyetje ju keni një mënyrë oportuniste për ta parë problemin, konformiste. Do me thënë, ka dhe gazetar shumë në Shqipëri që vështojnë në mënyrë shumë konformiste me qeverit të aktuale të kohës që kemi në këto 30 vjetë. Ne kemi pjesa dërmuese e medias dhe gazetarët vetë janë ka një vështrim shumë konformist. Kjo pyetje që bëni ju, kam brapa një tendencë, ku janë njerëzit. Jo, s'ka si tendencë. E para njerëzit në Shqipëri... Po Shqipri, flisim për mbajtjen e një referendumi, apo jo? Njerëzit në Shqipëri... Njerëzit në Shqipëri nuk janë pjesa dërmuese sepse kanë filluar të ikin nga ky vend fare. Nuk e di a keni vënë re ju këtë si gazetare. Ju dilni dhe mlidhni ndihma për një emision që është dhe humanitar. Se, po ndihmat nuk janë gjithçka, u thonë se ju nuk e shpëtoni dot botën. Fonde, fonde të mirëfillta mbledhin. Për ndihma, fonde. Që vinë por, nga jashtë po, Shqipërisë. Sa do të ndihmoni ju në këto mënyrë, nuk e bëni dot të vend. Ja të bëni dhe Nën Terezën, ja ta shpallim holën Nën Tereza. Nuk ndërtohet vendi vetëm me këtë mënyrë. Kështu që ti duhet, nuk e di sa ke parë dhe si gazetare, të gjithë po ikin nga ky vend. Mos kërko shumë njerëz këtu. Nuk ka. Shko në Rinas dhe ke avion në që mbushen dhe nuk kthehen njerëzit mbrapa. Atë referendumi do ishte nul, me që s'ka njerëz. Jo, provohet ti. Ti duhet ta provosh. Jo ta thuash siç e thua ti. Referendumi nul. A do të ishte një gazetar më do të thotë kurse. Thua ti po tip, po pyes. Mo ma saron ti. Po pyes. Sepse jo ti nuk pyet. Un po pyes. Ti je duke bërë përpjekje. Jo, jo, duke bërë përpjekje për të ndihmuar atë që se ndihmon do Zoti. Sepse ti po thua që referendumi do ishte nul. Në referendumi provohet. Po po le të provohet pa. Pyetje nga pas. Sa njerëz dolën në votime? Ti gjeti? Dolën shumë pak. Pjesëmarrja ishte shumë e ulët. Po pse? Në këtë se di. Do me thënë ishte nul pjesëmarrja. A ishte kështu? Nuk mund të bëj një koment të tillë. Po pse bëni komentin tjetër? Nuk bëra koment, bëra pyetje, po mos merremi me këtë. Unë bëra pyetje, jo. Po merremi me pjesën që. Do merremi sepse ti hedh në trek pyetje të cilat absolutisht, unë bëra një pyetje, a do të ishte? Ju thoni që jo, nuk do të ishte. Shumë dakord. Jo, jo, po. Vazhdojmë analizojmë. Nul, nul, le të dal. Analizojmë. Le të dal nul. Referendumi le të dal nul. Ti ke të drejtë të prej qytetarëve shqiptar, ti thresh ata, sa do të kenë mbetur, sa do pak kanë mbetur këtu, do t'i thuash zotrin,
Donë këtë teatr apo jo? Sepse ti mund ta marrësh ndërtosh një teatr dhe një stadium jashtë Tiranës. Dhe të dalin gjë mrekullueshme, një gjë tjetër. Unë nuk e di sa keni lëvizur ju. Po ma merr mendja që keni lëvizur dhe keni parë që mbeten edhe vepra të cilat mbahen me investime jo vetëm me ristrukturime të tyre, me rekonstruksione të tyre, por mbahen dhe me personelet posaçëm për identitet. Dhe në këtë pikpamje, ne kemi aq pak sa është shumë turp. Mund të ketë të drejtë Edi Rama, mund të jetë në të drejtën e Zotit. Le ta provoj, thres njerëzit. Dhe këto opozitë ka dalë në rrugë, që thotë njësh minorancë. Dakor. Mund të jetë dhe kështu, kjo opozitë. Aktorët, për aktorët thotë. Jo, edhe opozita se. Grup minorancë. Sot të gjithë në tekst ishte që për shemb po të shikosh mediat e qeverisë, thoshin. Pjesa e opozitës shqiptare me një minorancë thosh. Tekstet që i ndërton qeveria. Dhe në këtë pikpamje, please. Je duke më ndjekur. Po po. Në këtë pikpamje ti e provon dhe ju thua shqiptarëve, shikoje. Tu e thua, jo me policë, jo me gjendarë. Ju thua shqiptarëve, urdhore, shikojeni, ndiqeni. Teatri duhet prishur, sepse të do popullit Tiranës. Dhe ju bjeri një këmbës aty. Ky veprim ndërron e dramën, po që se i dilshu. Veprimi tjetër pasaj është ky që ndiqni dhe shikoni në ekran dhe gjeshi turshu. Dëgjesat publike që u zhvilluan më herët, ishin efektive, zotë Rakipi, për çështjen e teatrit kombëtar? Unë vajta një ndjesë publike për stadiumin që Mastafas bashku me Fatos Turbojnë, Andi Bushatin dhe rojat e 15 kacit privatet në favor të kryeministrit të shënë të najitin nga shkallë. Dhe ne nuk dëgjuam. Pra, ju po thoni që ata njerëzit që ishin ato dëgjuam u përzgjodhën. Dëgjes publike, por shpëtuam, të pak në shpëtuam nga rënja nga shkallë. Kur janë bërë këto dëgjesa publike, këto që bënë rënë velia të... Po, disa i kemi transmituar edhe në live, në fakt. Jo, televizionet transmitojnë... Po pra, në gjitha media. Po, po, po. Ju po thoni që njerëzit aty kanë qënë të përzgjedhë. Televizionet, kur bëhet fjala... Se e dipsin kjues rrugës pati një rënë velia. Reduktim të aktorëve që mbronin mos prishin e rodinës të teatrit. Mender, gjdo porë dhe të rënë velis. Gjdo lëvizje të rënë velis. Nga digjojnë edhe fëmi ndoshta. Nuk është figurative. E transmetojnë gjithë televizionet. Ma kjo të vinë rënë ty, jo nga kjo që mund të digjojnë fëmijit. Se përsa të bëndë dhe ata ty dhe mua bashkë. Shku që në këtë pikë pamje, që ta dishtë dhe ta kuptoshti, këto dy gjesa janë të flefshme vetëm për të transmetuar dhe për të talur me njerëzit nuk ka dy gjesa. Dy gjesa janë këta më aktorët. Pse si tretë? Ke parti të digjojnë këta? Kush i ka dëgjuar këta? Ata që po bërtasin aty, Budina, a ishtë dëgjes? Kush e dëgjon edhe? Pra në këtë pikë pamje... Se nuk po respektojnë aktorët? E të duhet se shpjotje për mua. Kjo është shpjotje për qeverinë. Po me këta arogancë që ka kjo qeverinë si e gjithash. Këto nuk është se respektojnë vetë në aktorët. Qëfar sugjeroni ju, si duhet mbrojtur Godina e teatrit kombëtar? Cili duhet jetë mekanizmi? Që duhet të ndjekin aktorët edhe ata njërës që e mbështesin të target. Nuk e di, unë jam një gazetar që përpiqem të them atë që mendoj dhe që është me vlerë, si pas meje, mund të jetë e gabuar për publikun, por rrugët të që si zhjithën të punë, di ka në dorë. Edi Rama është referendumi një. Moment, i cili hullë dhe i kjeson të gjithë, fiton ideja Edi Ramës dhe Rion Velis, le të fitoj. Fiton ideja e tjetë kundre e qytetarve dhe e aktorve, le të fitoj. Kjo bëjt e stadiumi që më stafa, kjo bëjt e shërshën dhe bëjt e dita, dhe Tirana lëviz dhe transformohet si pas kësaj, jo si pas kësaj mënyre këtu që pëndjegim ne, por si pas regullove që ka e gjithë bota. Një referendum nuk merë më shumë kohë se sa maksimumive 2 muaj. Me ti, kjetëson dhe qytetarë, jenë regullë dhe me veden, dhe me gjitha. E qartë. Kjo është, mendoj unë, thelbi i qështës. E kuptova, do doja të ndaleshim së bashku
Tek një tjetër çështje që un kam vendosur ta diskutoj me ju dhe që janë zhvillimet që karakterizuan dje Asamblenë Kombëtare të Partisë Socialiste, sidomos disa ndryshime që propozoi kryeministri, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, teksa mbajti fjalën e tij dje për të ndryshuar drejtuesit e tre qarqeve kryesore në vend, ku ra në sy largimi i Ditmir Bushatit. Pse këto ndryshime në gjykimin tuaj? Pse u largua Ditmir Bushati nga drejtimi i qarkut Shkodër? Pyetja juaj është mirë në këtë pikë, pa më them, mendoj që nuk është problemi vetëm Bushati në këtë histori. Unë e pash dje, ndoqja komplet fjalimin e Zotit Edi Rama, fillim. Ishte një fjalim. Unë i kam jetuar të dy kohët, gati përgjysëm, edhe kohën diktaturën, edhe sot. Gati një të dytën e kohës, një të dy kohët. Pash dje që kriza e mbi pushtetit e kishte kapluar Edi Ramën. Ai në thellë në subkonsciencën e vetë nuk e do këtë pushtet. Nuk e do këtë pushtet? Jo, por ka shkuar deri atje. Sa i duhet ta mbajë këtë pushtet. Dhe ai nuk ka rrugë kthimi. Po dhe opozita shqiptare nuk ka rrugë kthimi. Të dy palët janë nisur në një rrugë pa kthim dhe gjitha kjo është në të keqen e vendit. Në një të keqe të madhe të vendit, të cilën unë kuptoj që ky sistem nuk është më sistemi gabuar ka qenë në fillim, por tani jemi qartësisht në një front ku kryeministri i vendit është detyruar të shkojë në këtë rrugë, kthim mbrapa ai nuk ka, dhe pastaj të gjithë lojën e të shoqëruar demokratike, si dikur në kohën e Hoxhës, e luan me këto. Domethënë sot do pushohet Bushat, u pushua dje Ditmir Bushati. Pastaj do pushohet një tjetër pas disa kohësh. Si dilin grupet armiqësore në kohën e Enver Hoxhës. Disa kohë pas disa kohësh shfaqet një grup armiqësor. Pritet koka atyre. Kalon 4 vjet, dilte një grup tjetër. Dhe në këtë pikpamje, Edi Rama është në këtë sforcim të madh, në këtë krizë të madhe, ku ai vetë, i pari, e ka futur vendin, dhe unë besoj që ai duhet jetë i pari, nëse do të rikthehet këti vendi, dhe këtyre njerëzve që kanë mbetur këtu, drejt një rrugë dhe drejt, a i po dhe opozita dhe mund bashkë, duhet të fillojnë të mendojnë që ky vend ka kaluar në një super shmënduri. A ishte ai një fjalim për ulës, si çdo ta etiketon të zoti Bushati? A i s'ka të drejtë, as një fjalim. Për ulje ishte, si jam dakord me atë, dhe gjovë, Bushati. A ishte për ulës për të thënë që të mbajmë disa gra në punë. E të gjovë ti? Në me thënë, ti e grua, unë jam... Në me thënë, ti duhet të mbahesh në punë ndërsa unë, po të jemi bashki, nuk të them gjë për ty. Po je burë, të mbahen të gjitha gratë. Ideja për të tretjur gratë, për të bëri dhimshur, për të bërë delikat, e të gjitha, janë sforcimet të cilat nuk është se shkojnë. Edi Rama dje ishte në krizën e mbi pushtetit. Kjo nuk i ka ndodhur në këtë botë dhe nuk i ndodhë vetëm Edi Ramës. Në historinë e botës, shembuj të tilë janë të panumër. Mbi pushteti, të bije në shpinë, të kruz dhe të kryon një gjendje vrastare. Pikrisht këtë pashon dje, këtë krizë, lezova unë dje të Edi Rama. Me gjithë sforcën e madhe, ku a i përpikej, thoshte që, dhe ju e vutre e besoj, kur a i thoshte që tani ne nuk në falet ma. Pa. Gabimi që do bëjmë pas saj, është, sepse a i tani ka fillu të flasë me vete. Me vete përthëm, dhe me ata aty, pa ata të shkët i ke parqë, ata nuk flasin. Së fletë asë njëri nga ta. Vetëm këj fletë me vete, do të gabime s'ka me. Por armiq, nëse do vazhdojt kjo rrugë këshu, do vjojnë të dali. Përveç armiqve që a i thotë, shini armiq për reformën drejtësie tjera tjera. Pra në këtë pikpamje, unë them që vendi është një krizë shumë të madhe dhe mendoj që sa më parë, Edi Rama i pari dhe opozita duhet të zgjidhin këtë problem, sepse më vonë, ndoshta do tjetë shumë vonë, shumë. Keni besim se do të zgjidhin vërtet? Nuk e di, është detyra politike shqiptare, ose këta duhet, ata 5 njerës janë, leti e gjinë zvarë dhe 2 palët, ti marrin t'ishtë. Problemi është që
tani nuk kam kohë për asnjë gjë. Domethënë vendi është në një gjendje shumë të keqe. Dua të rikthem edhe një herë zoti Rakibi në përfundim se me teatrin e nisa, me teatrin dua ta bitis këtë bisedë për shkak se siç thash është çështja e ditës, sot edhe presidenti i Republikës si është Ilir Meta i është drejtuar një gjykate që nuk funksionon, një gjykatës kushtetuese për të kërkuar shpalljen si antikushtetues të ligjit të teatrit. Do e ndihmonte kjo zgjidhjen e situatës? Po tani edhe Ilir Meta teatri, të gjithë të teatri kanë vajtur këta. Dhe në vend të Budinës si hadru nga policia, që është aktor, po i shkreti ka dalë të mbroj me dru vërtet të teatrin, dhe Edi Rama i pari, Ruzim Basha, Edi Rama, si të mos, edhe Ilir Meta tani venë aty dhe bëjnë të teatrin e radhës, drejtojnë një gjukate që nuk eksiston e dita dhe kjo është një, unë nuk e kuptoj këtë gjithë dhe, por a i bën një formalitete, kuptonë, për të treguar të tjerve, për të treguar ndoshta dhe bashkësisë ndërkombëtare, që ju e keni parë që është aty në funksion të zgjidhjes së. Jo, ka heshtur për probleme shumë thelbësore, për shembull, po ta vini se Ola në historinë e këtyre 6 vjetëve, bashkësia ndërkombëtare ka dashur shpesh duke mbur qeverinë për luftën kundër drograve, trafikit dhe drogës dhe kanabizimit të vendit. Në fakt erdhi dhe u bë ky vendi më. Pra, kemi të bëjmë me një bashkësi ndërkombëtare e cila për arsye shumë të dyshimta. Ose ta themi ta shtymë dhe këtë për arsye të stabilitetit shqiptar. Stabilitet ka dhe diktaturën. Diktaturat ka më stabile se diktatura, kishte më stabile se diktatura në Verorës. Ja, kur në botë. Ajo ishte më stabile që ka parë Balkani. Diktatura në Verorës. Zogu, merdhe lejë kur fytronte. Edhe dhe zojtë. Merin lejë, fytronin, thoshe i uleshin zojtë. Pra, në këtë pikë pame, ne duhet themi që edhe bashkësia ndërkombëtare duhet të futur dhe të teatri këtu, po të stadiumi që iku, po të sheshjet, gjitha, duhet të ndrynin dhe të ndrynin që kjo arogancë dhe kjo mënyrë të sjellim me popullin e vetë të kësaj qeverie, duhet të marrë fund. Është kjo sparin të mirë të qeverisë dhe të vetë zotit Edi Rama. Unë besoj këtë. Regjia më ndihmon të rishojmë dhe njerë pamjet e asaj që ndodhi sot tek teatri kombëtar. Zotir Akipi, ju thatë që me të drejt e kujtuat për shikuesit, keni jetuar dy kohë, që gjëstri e dho ju arini të psikologjisni mëndjen e njerëzve që përbëjnë këtë vënd, apo jo. Si e shpjegoni faktin ju që për një kaos ka ishtë të madhe, për këdo që ndjek jetën artistike të këti vëndit të dhëmpë, si ka mundësi që aty janë shumë pak njerës? Sepse, ju e bëtë për e dytë të pyti dhe unë do të pyqem. Po sepse, faktikisht, shikoj nga të gjithë njerëzit të bëhet kjo pyetje, nga njerëzit e thjeshtë. Sepse, ne jemi një popull që në mënyrë më thjeshtë në botë për atë që kemi kaluar. Dhe për veçanësit që kishe diktatura jonë, koha e Hoxhës, ndryshe për themi edhe nga i Jugoslavia e Titos, në fqinjit tanë, apo të tjerët, nuk po flasim për Çekët, apo Polakët, si do mos për Çekët. Është gjë me thjesht të kthehesh atje ku ke qenë, të zbresësh, në më thëmë përpjekja për të ngjitur, ju e dini është një gjë shumë e vështirë. Për të zbritur atje ku ke qenë është shumë e thjesht. Ky është një popull që edhe ne, bashkë me këtë unë, jun, të gjithë, e ulim qafën shumë shpejt. Lodhe me shpejt, që në ndodhë? Jo, jemi mësuar me të keqen, me diktaturën, me regjimin. Kurim politika? Êshtë me thjesht. Kurim politika ndodhë kjo në mes? Se s'ndodhë që të përshumë? Politika ka bërë, me protestën e studentëve. Gjithë të nuk e ke bërti. Protesta e studentëve në fillimet e veta, ishte... Jo, e njëve në mashtruan dhe studentët, pa ishtë një kapitull në vetë. Ata e pranojnë, qeveria, e pranojnë. Për shumë, Edi Rama është më i menshur në pikë pamje të mënyrës se si taktikave që ndërtonë, taktikave që ndërtonë aji për të shmangur njërën apo tjetin problem të vështirë që i delë për para. Për shumë, po të ishe kohë Berishës, dhëtë gjithë mënyrat të tjera për t'i mbyllur atë proteste studentve. Si që kishtë aji mënyrat e veda,
ndërsa ky gjeti një mënyrë të emër. Ju keni të drejtë për të gjitha. Ju futi grupet e veta të gjithë, po kjo është një bisedë me vete. Pra, po pra këtë po them. Kur ke shkoti më thret mua dhe ne bëjmë këtë bisedë për studentët, por ata i gënjeuaj. Pra kur ndërhyn politika, gjithçka shkatërrohet, njerëzit paksohen. Politika këtë punë. Politika ka ndryrë i la studentët më vete. Partia Demokratike, ca dhe studentët nuk i pranuan. Një pjesë, pavarësisht se një pjesë ishin me forumet, që të jemi të drejtë të ndershëm, një pjesë e studentëve ishin me forumet e partive politike, si që politizojnë këto të rinjtë shpesh, një pjesë e mire tyre. Në fillim ishte... Ndërsa pjesë ajo, një pjesë tjetër ishin masive, me ishte vërtet masive. Por, studentët nuk fituan asnjë gjë në fund. Konkluzioni është ky që nuk fituan, nuk morën asnjë gjë. Nuk fituan asnjë gjë, nuk fituan vetvete. Ndërsa politika nuk ka hyrë vetëm, nuk ka hyrë për problemin e studentëve. Ola, në këtë histori. Politika që ju e dalloni që e prish, ka hyrë dhe thotë që zgjedhjet e vitit 2017 janë vjedhur, janë bler dhe kanë nxjerr prova për këtë. Botuar edhe media ndërkombëtare. Pra në këtë pikë pamje, politika ka hyrë për problematika jo të studentëve. Për veten, hynë në lojë për veten e vetë. E po politikën tani ti po e di papën e Romës këtë lulbazhën, mua më falë pasaj, më këtu më baron biseda. Nuk është papa këtë, a i për këtë punë është, për të marë pushtet, për të ushtruar pushtet, për të arëzuar atë që është. Këtë kjo është fort e ditur tani. Atër që në kanë lodhur pra njerëzit i bia? Jo, nuk është shumë. I thamë disa gjerane. Ti prapë që ndronë të idete tua dhe më bënë mirë ti më bashkë ato. Falimderit, zotë Rakepi, që ishe të mua në studio. Baj, të gëzosh i detë që ke e dina. E unë bëj pyetje, bëj vetëm pyetje. Jo, unë të ledzoj dhe kësar me ndonë të. Jo, bëj vetëm pyetje, jo s'po ledzoni do të, absolutisht. Jo, siguroj për këtë. Falimderit që ishe të mua në studio. Falimderit. Do të bëjmë një shkëputje publicitare dhe rikthehemi sërish pas pak me të tjera lajme.